1500 femna janë të martume për serb, prej Shqipërie në orë. Prej Shqipërie, nuk po du me këtë Shqipërinë me bo. Po 1500 femna, vajzat tona që nuk mu ka duh me dhonë jetën për shqiptarë. Se kjo se unë e kem bësh këti veni. Ky ven është i këtyne edhe i jemi. 1500 femna tona i kanë morë serb. Tonë i kanë morë rom. Kjo turp për neve, për pak lek. Mos u shetni për pak. Këtë kauzë dhe shqiptarinë e mbrojnë, ka djem nënë që e mbrojnë. Ka si une, Albin Kurti është. Hej, Zot, faleminderit na ke çu Albin Kurtin. Bravo, do të gjiti për musën. Hej, Zot, po Hej, a pe knojmë një kongë tash bashkë? Po, ma. Agron? Po. A pe knon ti, a pe në ta knon fitimi një ti po në goti? Qysh dush ti? Po. A mund të lejohet që qeshun? Mos dola. Po. Hajde pe knoj për Albinin se paska me kesh Albin. A ban veç edhe diçka. Po mre? Unë e mirë tha avokati e kam një respekt shumë të veçantë për bacin Musë dhe për shokët e tij. Unë e kam kusherinin Bekim Uksmojlin, jeton në Shirokë Suharekës, i ka plumat ende në trup që s'kan guxu me ja hjek. E ku, unë gjatë luftës nuk jam kon këto. Çka kam me fol para bacit Musë? Po që më Unë, kam, tash tjetra, tash tjetra, tash tjetra. Tjetra, kur më ka tregu djali o gjëstem për Bekimin, ai tregoi që unë qajshna sa mojshna. Që to, je kon ti, kur tregojshin që i tregoj ke plak taj Nuhiju, a? Nuhija. Po, po, mundësi me është një shokë. E kështu, po. Tash, on puna kështu. Unë prej 2011-ës jam me Albin Kurtin, po, edhe kam me votu Albin Kurtin. Veç qa e po mbren, e tjetra. Mu e po mbren pse me bo dikush i PDK-s. Se unë nuk jam as kundra PDK-s. Po mos ta zgoti burra se kena. O burra, e bën mos të humbim kohën. Pse ata me kundra Albinit? Po shrizan e Zotit, një Zot ekziston. O kry. A i vetmi lider në Ballkan prej shqiptarëve që kanë bërë trajtor. E vërtet. Nga, unë e kom shok. E kom shok, njësi speciali që ka 2 ditë, që ku kom njenë. O shumë e vërtet, beson Zotin ati kufshin falë. Më falë. Që kam brojt. Po habitem. Nëse s'nërron. Mi, mi. Veç vishin e të zgot, po, po, po habitem me kultin e individit që është në Kosovë, krejt si kot komunizmit më burri dhe ju e merrni individin dhe e bëni hero madhështor të tipit perëndi, ju i faleni atit. Baba Albin, nuk e kuptoj dot çfarë i keni bë vetes tuaj, nuk e imagjinoj dot. Avokat, si keni kthy kaq mrapa, si keni kthy, si kot e Hoxhës, si kot Titos, çfarë bëhet kështu më burri? I ndjeri Agim Doçi tha, a e da, çka thu për Albin Kurtin, tha se kam njeta me thonë rrnoftë Edi Rama. Ore, nuk kam asgjë të keqe unë me faktin që e doni Albin Kurtin. Mënyrën se keni bërë si idhull, si perëndi. Më duket, po, më duket Zotin e ka shu, po qatë moment se e traton, kauzën time, ja ka zoj vendin si këtyre djeve. E kupton që lavazhi truri ka bo Albin Kurti, 22 vjet Kosovës, du punu për ditë, kaj qik, propaganda, e, tamam, e Sorosit, mënyrën se ka funksionu, lavazhi trurit. Lavazhi trurit për ditë, për të kriju perëndi të re. Ky njeri s'ka për të ra kundra pushtetit. Po Kosova duhet bosh. Nëse doni me pshtu Kosovën Albin Kurti e pshton. Agjenda është populluar. Bazohet tek lavazhi i trurit, lavazhi i trurit. Ua. Ismail Kadare, ma i mirë, ma i meshmi në shqiptari u kon, ka thonë, nëse fiton Albin Kurti në Kosovë, Kosova pshtoj edhe shqiptaria. Me emër Zotit. Skena për Agronin. Po Agron, hajde skena për juve. E, i nderum, perse jam kon në emisionet e ti, edhe kom pi kësi uj, kom thonë atëherë edhe çdo kon tash po pi se ku që po kam dy herë ditën, herë mbramje, kështu që shumë i mirë për zonë. Nuk pi bëj reklam, edhe atëherë kom thonë, po me të vërtet më ka bon hajër për zonë. Uj si bura Suleman Goshi, faleminderit shumë. Agron, skena për tyje. Kryo Albini po. Një mikrofon kësaj. Po, bana, do të mikrofon, po e merë zonë sa dush për që aty. Mitrovica e Boletinit ka dal hokesh ty Albini Se janë kon terrorista plot Kret ma ndryshe frymon sot Fyt për fytuj shku me shkije Jau ke bo shumë mirë me dije Se ky ven ka trima hala për Kosovën presin me rojë. Tregoj mirë si mbrohet pragu. Heroinë, Afrim Bunjaku. Bravo. Që ka ra për vatan me nder, Tuj korr shkijet me snajpere. S'ko më bonda, s'ko.